Kreu i shërbimit informativ shtetëror Visho Ajazi nuk ka certifikat sigurie, i ka skaduar 3 ditë më parë, nuk lejohet të raportoj para deputetëve. Zbulohet një bazë e dytë lëndësh plasës se në Lezhë arrestohet i zoti punishtes, pretendon se i mbante për shpërthim në gurore. Presidenti italian Giorgio Napolitano vizit në Tiranë, Italia avokate e Shqipërisë do të ndihmojë për fituar kauzën e integrimit në BE. Qeveria vendos të falë të gjitha gjobat e vëna në periudhën nga 1 marsi deri më 31 gusht 2013 i konsideron ato si ndëshkime politike të Belgjisë. Ministri i Estonisë deklaron vrasjet në Ukrainë i porositën opozitarët që janë sot në pushtet, publikimi i përgjimit trondit diplomacinë kërkohen. Mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve në Vision Plus. Numri 1 i shërbimit informativ shtetëror Visho Ajazi nuk e ka certifikatën e sigurisë, e pikërisht për këtë shkak ai nuk është lejuar të raportojë sot në Komisionin Përkatës Parlamentar. Mungesa e dokumentit që lejon drejtuesit e lartë të marrin e trajtojnë informacionin sekret është zbuluar teksa Visho Ajazi ndodhej para deputetëve, sipas tyre e kreu të shishit i mungon certifikata prej 3 ditësh dhe ende nuk është pajisur me një tre. Raportimi i kreut shërbimit informativ shtetëror Visho Ajazi në Komisionin e Sigurisë është shoqëruar me surpriza pasi numri 1 i shërbimit sekret nuk ka qenë i pajisur me certifikatën e sigurisë, dokument i cili është i detyrueshëm për personat që punojnë me informacion të klasifikuar. Në një kohë që shumica e deputetëve në Komisionin Parlamentar kanë qenë të pajisur me këtë dokument, ka rezultuar që shefi të shërbimeve sekrete i ka skaduar 3 ditë më parë certifikata e sigurisë. Për mungesë të këtij dokumentacioni, edhe pse Visho Ajazi është personi që do të përcjellte informacion të klasifikuar deputetëve të komisionit, raportimi i tij është thyrë për në momentin kur do t'i rinovohet certifikata e sigurisë. Seanca dëgjimore do të bëhet në momentin që tërë personat e interesuar për këtë mbledhje, ku përfshihet ata që raportojnë, por edhe kryetari i shërbimit, edhe deputetët do të jenë në rregull me ligjin. Anullimi i mbledhjes është shoqëruar edhe me akuza mes opozitës dhe majorancës. Deputetët socialistë kanë ngritur dyshime se Visho Ajazi edhe më herët është pajisur me certifikat në kundërshtim me ligjin, ndërkohë që opozita ka deklaruar se shumica përdori detaje teknike për të mos lejuar kreun e shish të raportoj. Ka një veçori, vendimi i qeverisë dhe ligji për pajisjen me certifikat personave me dy shtetësi. Dhe në këtë sens, unë mendoj, me që Visho Ajazi e ka marrë këtë certifikat mbasi e shëmëruar në detyrë, në kundërshtim me ligjin, pra se duhet të marrë një herë certifikatën pasaj të emërohet në detyrë, mendoj se do të ketë deficiencë edhe në pajisjen me certifikatën e parë. Ajo që pam sot në mbledhjen e komisionit ishte një tentativë qesharake nga ana e deputetëve të majorancës për të bërë bisht të vërtetës që përmban informacioni i përcjell nga ana e shërbimit. Ishte një akt i turpshëm, por duke kapur pas një aspekti teknik. Certifikata e sigurisë është një dokument që lëshohet nga Drejtoria e Sigurimit të Informacionit Klasifikuar, drejtori e cila me ndryshimet ligjore të vitit 2012 është në varësi të kryeministrit. 24 orë pas bazës së zbuluar në Malsinë e Madhe, një e dytë është zbuluar nga policia në Lezhë, kësaj radhe policia ka sekuestruar lëndë plasëse dhe kapsolla detonatorë. Pas zbulimit të bazës së Tritolit në Malsinë e Madhe, një tjetër është bllokuar në Balldren të Lezhës. Policia ka vënë në pranga 47-vjeçarin Drec Mandrea, i cili sipas forcave blue e kishte ngritur punishten me lëndë plasëse në banesën e tij dhe vijonte aktivitetin prej 2 muajsh. Por bashkëshortja e të arrestuarit pretendon se nitrati i gjendur në banesë përdorej nga Mandrea për të nxjerrë gur. Këtë sasi nitratit na përdorim vetëm me maj buk, fmit me buk në gojës. Për as i gjënë tjetër, as a marrë me tregti, as me hordhik, as ka vërakan, as ka prekan, absolut. E përdor me thuj vetëm gur, vetëm me thuj gur e me maj fmit me buk. Policia ka sekuestruar në cilësinë e provës materiale 5 kg nitrat amoni të përzirë me karburant dhe 12 kapsola detonatore elektrike si dhe tela zjarë për cjeles. Një ditë pas arrestimit të 75-vjeçarit Taf Bilalaj nga fshati Kurta i komunës Gruemirës në Malsinë e Madhe, në banesën e të cilit u gjetën dhe u bllokuan një arsenal municionesh dhe armë luftarake, policia ka publikuar pamjet ku gjendej baza e Tritolit. I moshuari po merret në pyetje nga policia për të mësuar mbi lidhjet e tij me persona të tjerë dhe vendet ku ai ka shitur lëndën eksplozive. Ndërkohë që siç shihet nga pamjet, është e vështirë të mendohej se gjithë ky arsenal qëndronte në këtë banesë. Zbulimi i kësaj baze dhe arrestimi 75-vjeçarit u bë i mundur nga infiltrimi një agjenti policie që u paraqit si blerës i lëndëve plase
që ka bërë të mundur zbulimin e kësaj baze që mendohet të jetë burimi shumë shpërthimeve të ndodhura në vend. I moshuari jetonte vetëm me të shoqen në shtëpi dhe sipas burimeve jo zyrtare ai i kishte siguruar këtë sasi municionesh në vitin 1997 dhe i mbante ato për t'i shitur. Do flasim për tjera lajme, ndonëse i thyer në moshë 89 vjeçari Giorgio Napolitano ka zhvilluar vizitën e tij të dytë në Shqipëri si president i vendit fqinj i Italisë. Zyrtari i lartë është takuar me presidentin Bujarni Shani dhe kryeministrin Edi Rama, me cilët ka biseduar kryesisht mbi reformat integruese. Presidenti italian siguroi se vendi i tij do të jetë avokati i fortë i Shqipërisë në rrugëtimin drejt Evropës. I rikthyer në Shqipëri pas 17 vitesh, presidenti italian Giorgio Napolitano siguron shqiptarët se Italia do të vijojë të bëjë avokatin për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Bindja e tij ishte plotë se vendi ynë do ta fitojë këtë kauzë. Vogliamo continuare a fare l'avvocato dell'Albania. Do të vazhdojmë të bëjmë avokatin për Shqipërinë dhe gjë e rëndësishme për një avokat është që të mos humbim kauzën tonë. Jemi të bindur se do e fitojmë dhe kauzën që Shqipëria të hyjë në Bashkimin Evropian. Por pikërisht si një ish europarlamentar në kuadër të integrimit, Napolitano jep edhe këshillat e tij për forcat politike në Shqipëri. E vlerësoj si të rëndësishëm bashkëpunimin mes forcave politike. Është e rëndësishme që ky bashkëpunim të jetë një kartë vizitë me të cilën Shqipëria të prezantohet në institucionet evropiane. 89 vjeçari Napolitano, si një nga politikanët më të vjetër në Itali dhe i vetmi zgjedhur me dy mandate, në krye të shtetit në këtë vizitë të dytë në Tiranë, ka takuar fillimisht presidentin Bujarni Shani. Në qendër të bisedimeve kanë qenë marrëdhëniet e shkëlqyera mes të dy vendeve fqinje, të mbështetura edhe në partneritetin strategjik. Sipas Nishanit, bashkëpunimi ekonomik mes të dy vendeve duhet të intensifikohet më tej. Shpreha interesi për të avancuar bashkëpunimin ekonomik dhe rritur shkëmbime tregtare, për të promovuar investimit italiane në Shqipëri, për të ftuar kompanitë e njohura italiane të investojnë në vendin tonë, në fusha si infrastruktura, turizmi, energjetika, shërbimet, fasoneria e tjerë. Ndërkohë, edhe në fjalën e tij të mbajtur në parlament përpara deputetëve dhe ministrave, presidenti Napolitano ka theksuar ndër të tjera edhe bashkëpunimin në fushën e energjetikës e konkretisht projektit TAP. Italia është partneri strategjik i Shqipërisë në fushën e marrëdhënieve tregtare, sipas të dhënave më të fundit nga Instat. Aktualisht, Italia zë 42.2% të shkëmbimeve tregtare ndaj vendeve të bashkimit evropian, ndërkohë që investimet italiane në Shqipëri përgjatë dy dekadave të fundit kapin vlerën e 700 milion eurove. Italia vijon të mbetet partneri strategjik i 20 viteve të fundit edhe për qeverin Rama. Vetëm në pak muaj, kryeministri e ka vizituar vendin fqinj dy herë, duke ftuar investitorët italian të investojnë në Shqipëri. Pritet të mbrijë nesër në Tiranë Eurokomisioneri i Bashkimit Evropian Stefan Fylle në agjendën e zbardhur të aktiviteteve veç takimeve me krerët e shtetit dhe qeverisë. Parashikohet edhe një konferencë shtypi me kryeministrin Rama, ndërkohë Partia Demokratike njofton se do të jetë pjesë e takimeve të nivelit evropian që do zhvillohen nesër me komisionerin Stefan Fylle në Tiranë. Sipas Majlinda Bregut, opozita ka kërkuar që në këto punime të përvojtësohen në nivel kryetarësh dhe nënkryetarësh komisioneve parlamentare, por kjo kërkesë sipas saj nuk është pranuar nga qeveria e tanishme. Kjo ka qenë edhe arsyeja pse demokratët e kanë vendosur vetëm pak orë për para vizitës nëse do të jenë pjesë e takimeve apo jo. Sipas Partisë Demokratike, në takimet e nesërme, opozitarët do ta njohin zyrtarin e lartë evropian me shkeljet e ligjit nga qeveria. Ashtu si që ishte premtuar për para zgjedhjeve, qeveria e majtë ka vendosur sot të falë të gjitha gjobat e vëna një vit më parë ndaj biznesit për periudhën nga 1 marsi deri në 31 gusht. Ministri e Ekonomisë Ameta i tha se vendimi parashikon anullimin e gjitha gjobave që si pas ti janë vënë si ndëshkime politike nga qeverisja e kaluar. Qeveria mireton projekt ligjin i cili do të falë të gjitha gjobat e vëna ndaj bizneseve për periudhën e 1 marsi 2013 dhe deri në 31 gusht 2013. Si pas ti draftit, të gjithë bizneset të cilët kanë marrë gjoba në këtë periud, nuk do t'i duhet t'a paguajnë më ato, përfshi dhe ata të cilët kanë marrë një gjobë për punonjës të pa deklaruar, mos instalim të pajisjeve fiskale, apo dhënë faturash pa kuponin tatimor. Për jashtim nga zerimi gjobave do të bëjmë vetëm ato subjekte, shkeletet të cilave janë regjistruar nga sistemi informatik i tatimeve. Në një deklaratë për mediat, Ministri i Zhvillimit Ekonomik Arben Ahmetaj tha se më anë të kësaj nisme kabineti Rama po mbyll kapitullin kur gjobat për bizneset përdoreshin si ndëshkim politik ndaj tyre, apo si zë i tretë në buxhet për të mbushur arkën e zbrazur. Ministri e komentoi këtë si fillimin e një marrëdhënieje të re
me sipërmarrësit në Shqipëri, ku do të vendoset klima e besimit shtet-biznes. Përveç se heq një padrejtësi të madhe, kjo mas është një vazhdim i projektit madhor të qeverisë për përmirësimin e klimës të bizneset. Është abuzuar shumë me gjobat, por kjo nuk ka për të përsëritur më. Koha kur qeveria kishte si zë të tretë të të ardhurave gjobat, nuk ka për të përsëritur më. Ministri sqaroi se për bizneset të cilat i kanë paguar tashmë këto gjoba, do t'i kthehen paratë në masën 100% sipas radhës së pagesës që është bërë. Falja e gjobave që do të vendoseshin për periudhën zgjedhore dhe gjatë kohës së tranzicionit të pushtetit, ka qenë një nga premtimet elektorale të Partisë Socialiste që sot është në pushtet. Majoranca asaj kohe nuk ka pranuar akuzën e vendosjes së gjobave në mënyrë të padrejtë. Ata mbronin idenë se vetëm një amnisti e parlamentit mund të falte gjobat dhe penalitetet e tjera që shteti vendos qytetarëve dhe biznesit. Ndërkaq në deklaratën për shtyp, ministria nuk ka dhënë shifra se sa shumë e parave që do të falen dhe as numrin e gjobave. Gjithkusht që udhëton nëpërmjet aeroportit të vetëm ndërkombëtar në Shqipëri, aty të rinasit ka vuajtur në xhepat e tij çmimet e kripura të biletave. Thuajse në të gjithë botën funksionojnë kompanitë e fluturimeve me çmime të ulta, por në Shqipëri nuk ka një të tillë, pasi aeroporti i Rinasit ka tarifat më të larta të shërbimit që janë vendosur nga koncesionari. Drejtuesit e aviacionit civil pranojnë se për këtë shkak edhe çmimet e biletave janë të larta. Shqiptarët do të paguajnë shtrenjtë biletën e udhëtimit me avion. Kompania koncesionare e aeroportit Nën Tereza ofron tarifat më të larta në rajon dhe ky fakt ka stepur edhe interesin e kompanive që njihen si low cost apo me çmime të lira. Këtë fakt e pranon edhe drejtori i aviacionit civil, i cili thotë se qeveria shqiptare do të negocojë me kompaninë koncesionare për të gjetur një zgjidhje. Që të kesh një kompani low cost do të ofrosh asaj kompanie një aeroport të dytë me taksa më të ulta. Tarifat janë më të larta në rajon. 30% më të larta se Kosova, Maqedonia, Malizi, po negociohet me tia për të gjetur një formulë pozitive që të ketë mundësi që këto kompani low cost të fluturojnë dhe në vendin tonë. Pas falimentimit të kompanisë Belair, tregu i fluturimeve ka shfaqur një tendencë rëndëse të çmimeve. Bëhet fjalë për destinacionet kryesisht drejt Italisë. Si pas agjendëve turistik, një bilet udhëtimi kushton sot 100 deri në 150 euro, ose 40% më lirë se disa muaj më parë. Jo më largë se para disa ditësh, një kompani italiane që operon të ne ka bërë oferta duke filluar nga 25 euro përfshirë taksat, shkon dhe 70. Momentalisht është kjo oferta e momentit, por gjithmonë kundrejt destinacioneve italiane. Kjo tendencë ndjehet, naturisht nuk është aq e dukshme. Në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza operojnë 11 kompani, nga të cilat 6 prej tyre ofrojnë destinacionet italiane. Ndërkohë që brenda këtij 6 mujori, Drejtoria e Aviacionit Civil pritet të licencojë dhe 3 kompani ajrore që do të shtohen destinacioneve europiane. Por deri në licencimin e tyre, si dhe në gjetjen e një zgjidhje me koncesionarin e aeroportit Nën Tereza, çmimet do të vijojnë të jenë më të larta në Europë. Gjykata kushtetuese i ka dhënë sërish të drejtë Partisë Demokratike duke shpallur si antikushtetues vendimin e qeverisë për inspektoriatin ndërtimor urbanistik kombëtar. Vendimi i marrë me 7 vota pro ankimit të Partisë Demokratike dhe 2 kundër rrëzon kështu kompetencat që ju dhani Inukut nga qeveria në 30 shtetorin e 2013-s. Ky vendim i gjykatës nuk lejon më Inukun që të veprojë sa herë konstaton objekt të kundraligjshëm, qofte dhe me leje ndërtimi në të gjitha zonat e përcaktuara si zona të rëndësisë kombëtare. Ankimimi i opozitës u depozitua në gjykatë në nëntorin e vitit kaluar dhe Partia Demokratike kërkoi shpalljen si antikushtetues të vendimit, pasi dënon të drejtën për ankim efektiv, ka cënim të parimit sigurisë juridike si dhe cënim të decentralizimit dhe ndarjes pushteteve. 4 prej aksioneve më të bujshme të Inukut gjatë këtyre muajve kanë qenë prishja e ndërtesave me shpërthim të kontrolluar 2 në Vlorë dhe 2 në Tiranë. Mollët e Korçës njihen për cilësinë e tyre, por këtë vit prodhimi i fermerëve ka mbetur stok. Në magazinat frigoriferike ndodhen të bllokuara me mirat tonë me moll të cilësisë së parë, por që nuk po gjejnë dot tregshitje. Tregtarët thonë se njerëzit preferojnë mollën e cilësisë së ulët, ndërsa shteti nuk ka bërë asgjë për t'u siguruar tregje jashtë vendit. Më shumë se 3500 ton moll vendit të cilësisë së parë qëndrojnë të bllokuara në 8 frigorifer të shpërndarë në disa zona të Korçës, ndërkohë që kërkesa e tregut është për moll të cilësisë më të dobët. Recep Aliu është një nga tregtarët e shumicës që ka mbledhur moll gold nga fermerët në zonën e Dvoranit me 45 lek kilogrami dhe e shet me 55 lek.
Por si të shihet nga pamjet, ambientet frigoriferike janë të mbushura plot me mollë, ndërsa ato kanë filluar edhe të prishen. Në këto kushte ai nuk ka mundësi që të fitojë as vetë dhe as të shlyejë fermerët që presin edhe ata shitjen e mollëve. Vjen edhe tregu jashtë, presim çesim mallin që të japin lekët fermerëve. Të njëjtin shqetësim ka dhe tregtari tjetër Gjergj Liçollari, që vetë ka mbjell 400 hektar me mollë. Ai thotë se ka abuzim edhe nga tregtarët e pakicës që e shesin mollën me çmim shumë më të shtrenjtë, ndërsa kërkon ndihmën e shtetit për sigurimin e tregjeve të shitjes edhe jashtë vendit. Shteti të na lidhë ne nëpërmjet ekspozitave që bëhen, nëpërmjet panajireve që bëhen jashtë shtetit, na lidhin me tuajt, Kosturin që është një fqinjë ynë rreth 22 km larg, e shet gjithë mallën e tij jashtë. Në lindje, në Rusi, në Kinë. Në fakt tregtarët e mollës thonë se ky është viti i parë që prodhimi mbetet në magazina. Sipas tyre në të njëjtën kohë, një vit më parë këto ambiente ishin bosh dhe duket se gjendja ekonomike i bën konsumatorët të preferojnë më shumë mollën e cilësisë së dobët. Rendja pas mollëve pa cilësi pranohet edhe nga specialisti i drejtorisë së bujqësisë Vullnet Gjolla, sipas të cilit shteti duhet të subvencionojë fermerët. Këta fermerë duhet të subvencionohen, mendoj që të subvencionohen më shumë nga shteti për të qenë më konkurrent në tregun rajonal. Por edhe fermerët që dalin vetë në treg për të shitur prodhimet e tyre ankohen se edhe mollët e cilësisë më të dobët po kalben dhe nuk i blen njerëj. Sokol Dilka nga Voskopi dhe Safedin Larti nga Bulgareci janë dy fermerë të cilët vinë çdo ditë për të shitur mollët e tyre në tregun e Shumicës në qytet, por sipas tyre edhe mollët e kësaj cilësie shiten shumë pak. Me 200 lekë kilogramin vim këtu, shpenzimet smulojmë dot. Unë në këtë mollë kam shitur 500 lekë. Kurse në Tiranë kjo mollë bën 1500 lekë. Tani këtu sa është? Tashi këtu unë se shes do 300 lekë. Nga vit në vit fermerët shtojnë sipërfaqet me mollë në të gjithë qarkun e Korçës, ndërkohë që pothuajse e gjithë sasia e prodhuar shitet vetëm si frut pasi mungojnë fabrikat e përpunimit të mollëve. Edhe një fabrikë përpunimi që ndodhet në fshatin Dvoran, më tepër se për cilësinë e parë, është interesuar për mollë të cilësisë së dytë, kryesisht dhe për shkak të kapacitetit të ulët që ka ajo. Do të vim në rajonin ton, deputetët në Maqedoni u shprehen me 117 vota pro dhe asnjë kundër për shpërndarjen e parlamentit dhe mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme. Nisma për shpërbërjen e parlamentit ishte partisë më të madhe e shqiptare, Bashkimi Demokratik për Integrim, dhe u pranuan nga deputetët, tashmë pritet edhe që caktohen edhe zyrtarisht zgjedhjet e parakoshme parlamentare, cilat do të mbahen më 27 prill në të njëjtën ditë me raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale. Në Kosovë nisën ditët e popes e UÇK-s në përkujtim të 16 vjetorit të rënjes së komandantit legjendar Ademi Jeshari dhe familjes së tij. Sipas presidentes Adifeta Jajaga, fillimi i familjes Jeshari vendosi themelet e një të ardhmeje të qëndrueshme për Kosovën. Me parakalimin e forcave të armatosura të Kosovës në kazermën Adem Jashari në Prishtinë, nisi në Kosovë manifestimi tretditor i quajtur Epopeja e UÇK-s. Njësër aktivitete zhvillohen në shtetin e ri në datën 5, 6 dhe 7 mars, kur përkujtohet 16 vjetori e rënjes heroike të komandantit të UÇK-s Adem Jashari dhe familjes së tij gjatë luftimeve me forcat serbe në vitin 1998. Kulla e Jasharve në Prekazi rezistoi për 3 ditë me radhë rrethimit nga trupat serbe, deri në rënjen edhe të antarit më të ri të familjes, që ishte vetëm 14 vjeç. Gjatë ceremonisë, presidentja Atifete Jajaga tha se flijimi i familjes Jashari hodhi themelet e një të ardhmeje të qëndrueshme të Kosovës. Çdo vit në këtë ditë ne përkujtojmë dhe nderojmë sakrificën sublime të gjithë atyre që dhan jetën për shtetin, për lirinë dhe paqen. Kryeministri Hashim Thaçi foli për vendimin e qeverisë për krimin e forcave të armatosura të Kosovës. Ai tha se krimi i ushtrisë tregon avancimin e institucioneve shtetërore të vendit. Sot urimet e para shkojnë tek ju të nderuar ushtar dhe oficer. Urimet shkojnë tek të gjithë qytetarët e Kosovës, të cilët ngrohtësisht e kanë pritur këtë vendim. Me vendimin e qeverisë, forca e sigurisë së Kosovës shndrohet në forcat e armatosura të Kosovës dhe rrjedhimisht do të ndryshojnë misionin, detyrat, strukturën dhe madhësinë, si dhe Ministria për Forcën e Sigurisë së Kosovës do të shndrohet në Ministri të Mbrojtjes së Kosovës. FAK do të ketë 5.000 pjestar aktiv dhe 3.000 rezervist. Konsolidimi i plot i forcave të armatosura kërkon kohë dhe disa ndryshime kushtetuese.
Nuk ka nxirë dot një fitues në fush, por është përjetuar si festë e vërtet takimi mes Kosovës dhe Haitit. Kjo në fakt ishte edhe ndeshja e parë që i lejohet Kosovës nga Federata Ndërkombëtare e Futbollit që pas shpalljes pavarësisë. Kosova nuk shkoi më shumë se barazimin në takimin e parë miqësor, historik, i cili ishte edhe njohja zyrtare e futbollit të këtij vendi nga FIFA, Federata Ndërkombëtare e Futbollit. Në stadiumin Adem Jashari të Mitrovicës në një atmosferë të zjarrt, vendasit barazuan 0-0 takimin e parë miqësor të njohur ndërkombëtarisht kundër Haitit. Kosova vinte në këtë përballje me disa lojtarë të njohur si Ujkan i larguar nga Shqipëria, por edhe Loret Sadiku që ka premtuar të rikthehet në ngjyrat kuqezi, Ilir Azemi që ka refuzuar Shqipërinë, Ardian Gashi që ka mbrojtur ngjyrat e Suedisë, talenti Bersan Celina i Manchester City-t, futbolistët që luajnë në Gjermani, Faton Toski, Albert Bunjaku, Enis Alushi dhe Fanol Perdedaj. Pjesa e parë e takimit ishte e barabartë, pavarësisht se rastet më të pastra u takuan kosovarëve, ku Bunjaku dhe Azemi nuk arritën të gjenin rrjetën për të kaluar kombëtarin e tyre në avantazh. Në pjesën e dytë Kosova dominoi tërësisht përballë modestëve të Haitit, por asnjë nga rastet nuk arriti të konkretizojë me gol. Gjithsesi, pavarësisht rezultatit, kjo ishte edhe ndeshja më e rëndësishme për futbollin kosovar, për njohjen e tij në arenën ndërkombëtare, pasi për herë të parë ishte një takim i organizuar dhe i njohur nga FIFA. Pak më parë, kjo e fundit lejoi Kosovën të zhvillonte disa ndeshje miqësore, por me disa kushte, ndikuar edhe nga Federata Serbe, mos zhvillimin e përballjeve me kombëtarët fqinje, si dhe zhvillimin e takimeve pa simbolet e saj, himnin apo flamurin. Ndëshkime të ashpra nga Komisioni i Disiplinës për incidentet në javën e 21 të Superligës Shqiptare, zyrtare, lojtarë flamurtari dhe ndënuar me disa javë pezullim, dërsa Kuksi ka marrë 50.000 lekë gjop. Masa të ashpra nga Komisioni i Disiplinës pranë Federatës Shqiptare të Futbollit për incidentet e ndodhura në javën e 21 të Superligës dhe më konkretisht për takimin flamurtari Tirana. Pasi shqyrtoi probleme disiplinore në mbledhjen e radhës, disiplina vendosi të dënoi dy zyrtarët e flamurtarit, Ardi Behari dhe Luan Birçe, me nga 8 ndeshje pezullim nga aktiviteti për sjellje jo sportive ndaj zyrtarëve të ndeshjes. Futbollisti vlonjat Bruno Telushi për goditje me grusht ndaj kundërshtarit u dënua me 6 ndeshje pezullim, ndërsa Ledi Liçaj me 2 takime, ndërkohë nuk u pranua kërkesa e ekipit të Tiranës për anullimin e rezultatit të ndeshjes, ndërsa Bardhëblut për sjellje të gabuar të tifozëve u dënuan me 50.000 lekë gjob. Komisioni i Disiplinës dënoi edhe 2 skuadra të tjera për javën që sapo lan pas. Kuksi për sjellje të gabuar të tifozëve në takimin kundër Laçit u dënua me 50.000 lekë gjob, ndërsa Bylis për hedhje të sendeve të forta në fushën e lojës kundër Vllaznisë u dënua me zhvillimin e një takimi pa spektator. Presidenti i skuadrës ballqiote Besnik Kaplani mori dënimin më të rënd me 8 ndeshje pezullim për sjellje jo sportive ndaj zyrtarëve të ndeshjes. Platforma digjitale Tring data 1 mars ka bërë kalimin e transmetimeve satelitore në formatin MP4, duke shtuar numrin e kanaleve në 50 dhe duke rritur cilësinë e transmetimit. Të gjithë abonentët ekzistues që kanë në përdorim një dekoder të vjetër satelitor Tring TST1000 Combo duhet bëjnë ndërimin e këtyre aparatëve me aparatin e ri High Definition satelitor dhe kartë smart. Të gjithë klientët, të cilët janë të pajisur me dekoder HDS2P apo HD3D, duhet të bëjnë kërkim manual për të listuar kanalet e reja ose të lënë dekoderin në standby. Përfitoni nga oferta për aparatin e ri High Definition satelitor nga 8.900 lekë në 4.900 lekë për abonimet 3, 6 dhe 12 mujore në Tring satelitor www.tring.tv. Ka qenë gjithçka e përgatitur nga gazetarët tanë për edicionin qendror të lajmeve në Vision Plus. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju ftoj të vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e programeve tona. Mirupafshim.